Kryetarja e Kuvendit të Serbisë Ana Brnabić i përgëzoi policët e shtetit të saj. Të njëjtit ndaluan e marrën në pyetje të mërkurën 10 qytetarë të Kosovës, përfshirë edhe zyrtar policor, në përpikat kufitare që Serbia i ka me Republikën Kosovare, por edhe me shtetet tjera si Kroacia e Hungaria. Madje autoritetet serbe ndaluan për 48 orë zëvendës komandantin në policisë Kosovës, që vjen nga radhët e komunitetit serb Dejan Janković, me akuzat se ka cënuar rendin kushtetues të Serbisë. Ja pretpostavljam da su se ljudi konačno odazvali. Mendoj se njerëzit më në fund janë përgjigjur apeleve që të mbrojmë rendin kushtetues të Serbisë, dhe këtë nga secili institucion i këtij vendi. Që sa vite, askush nga bashkësia ndërkombëtare nuk reagon në krejt atë që bën Albin Kurti. Por mendoj se ata tani do përshëndesin këtë. Edhe ata kanë të ashtuquajturin rendin kushtetues të tyre. Mirë po ne e kemi rendin e vërtet kushtetues, sepse ne jemi shtet i pranuar ndërkombëtarisht. Brnabić shkoi aq lart me fjalë sa që shtoi se pret lëvdata nga bashkësia ndërkombëtare për policët, prokurorinë e institucionet relevante të shtetit të saj. Në fakt ishte presidenti serb i cili qysh me 14 prill kishte paralajmëruar veprimet e Serbisë karshi Kosovës. Aleksandar Vučić foli të dielën që shkoi një ditë pasi autoritetet kosovare ndaluan në pikën kufitare Brnjak Srećko Sofronijevićin nga Sveçani. Personit në fjalë që i është shqiptuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh, dyshohet se veproi kundër rendit kushtetues të Kosovës, kjo në ngjarje që ndodhen në veri të vendit në tetor të 2021-s. Zbog toga želim samo da vas obavestim. Dua të njoftoj se në atë sekond kur prokuroria jonë dhe ministria e punëve të brendshme do të zgjedhin që të bëjnë punën e tyre në plotni dhe unë besoj që kjo do të jetë nga java që vjen, të gjitha ta që shkelin rendin kushtetues të Republikës së Serbisë dhe ndodhen aty ku e kemi autoritetin efektiv, do të ndiqen, arrestohen e do procedohen nga ana e autoriteteve përgjegjëse të Republikës së Serbisë. Këtë deklarat Vučić e pati dhënë gjatë vizitës që u bëri forcave speciale të quajtura Kobrat.